25 vjetori i mbajtjes së meshës së parë në varezat e kishës katolike në Shkodër pas viteve 90, është kujtuar edhe nga kryetari opozitës Lulzim Basha. Me anë të një statusi në faqen e tij në Facebook, Basha thot se 25 vjet më parë, në Shqipëri, u rikthye drejta e shprejes, ku mesha e Dom Simonit u dha zemër të gjithë shqiptarve që guxuan të shprehnin adhurimin ndaj Zotit. Si sot 25 vjet më parë, në Shqipëri u rikthye drejta e shprejes dhe liria ndërgjegjes, me një akt historik të kurajës civile të Dom Simon Jubanit, me meshën që mbajti në varezat e Shkodrës. Mesha e Dom Simon Jubanit i dha zemër të gjithë besimtarve të Zotit dhe ishte një goditje në zemrën e regjimit komunist që i kishte privuar qytetarët nga liritë e drejtat themelore pas kalvarit të terrorit dhe burgosjes të mirave që guxuan të shprehnin adhurimin ndaj Zotit. Mesha e 4 nëntorit rihapi për shqiptarët rrugën e lirisë së besimit, lirisë së shprehjes dhe lirive politike, shkruan Basha. Kreu i PD-s ka shprehur respektin për Dom Simon Jubanin dhe veprën e tij. Ndërim të përjetshëm për Dom Simon Jubanin dhe veprën e tij, nderim për klerin shqiptar të gjitha besimeve që mbajti të ndezur flakën e besimit në Zot, përfundon Basha statusin e tij.